Përshëndetje, ja kur takuam përsëri për të parë punimet e zonjës Luiza. Sot kemi në fokus shallët që ka punuar ajo gjatë gjithë kohës. Po. Ky është një shall i punuar me grep të zakonshëm edhe quhet infinit. Po, infinit, sepse vjen këtu me këtë Po, modelin këtu. po. Kush është i interesuar, tek faqja Facebookut të Era Luiza mund të kontaktoni si për të mësuar modelin dhe për të bler në qofë se keni dëshirë. Ky është një shall, edhe ky po e punuar me shtiz numër 10 edhe me një grep të zakonshëm. Është një shall që hidhet edhe supeve. Po, si ti boleroje. Po. Ky është një shall i thjesht, i bërë me mbushje. Ka dhe kapucin. Po, vjen set, do me thëmë. Set. Set bashkë me kapucin. Po. Po. Ky është një shall tre këndsh, që i hidhet shpatullave dhe quhet model krokodil. Po, model krokodil. Edhe ky tjetër pak është një shall që i hidhet krave dhe ky. Tre këndsh. Tre këndsh, po punimi thjesht. Me mbushje. Po. Edhe ky është një shall prap tre këndsh që i hidhet supeve, por është një mod, është një punim më klas. Më fine. Më fin, më elegant. Më elegant. Po. Shumë i bukur. Është edhe një çantë që e kam punuar prapë me model krokodili. Çantë, po, çanta ime kjo. Shumë i bukur. Është pak e vështirë, po. E po, gjatë. Për të interesuarit, në qoftë se doni këto punime të zonjës Luiza, dhe një herë kujtojmë tek faqja Facebookut Era Luiza dhe tek kanali YouTube-it Luiza Dori. Faleminderit për vëmendjen, mirë dëgjofsh.